Ju përshëndes e dashur miq. Sot është koha për tregime. Kam vënë kufjet, kam afruar mikrofonin sepse dua që të bëhet edhe disi më tërheqës tregimi, pra të mos jetë thjesht diçka, po e themi, pa emocion. Atëherë kam zgjedhur disa tregime të shkurtra për të ndarë me ju. Fillimisht do ta nis me disa pjesë të cilat janë më së të njohura, pra janë tregime të shkurtra dhe të thjeshta. Unë fillimisht do ta lexoj një herë pjesën dhe më pas do ta përkthej dhe në fund të shohim disa pyetje të thjeshta në lidhje me faktin se sa mund ta kemi përvetësuar pra këtë pjesë të caktuar. Atëherë, pjesa e parë është The Boy Who Cried, The Wolf, pra djali që bërtiti, ujku, ujku. There was once a boy who grew bored while watching over the village ship. He wanted to make things more exciting. So one day he yelled out that he saw a wolf chasing the ship. All the villagers came running to drive the wolf away. However, they saw no wolf. The boy was amused, but the villagers were not. They told him not to do it again. Shortly after, he repeated the same thing. The villagers came running again, only to find out that he was just lying. Later that day, the boy really sees a wolf sneaking amongst the flock of sheep. He jumped up and called out for help, but no one came this time, because they thought he was still joking around. At sunset, the villagers looked for the boy. He had not returned with their ship, and when they went there, they found him crying. He told them that there was really a wolf, and the entire flock of sheep was gone. An old man came to comfort him and told him that nobody would believe a liar, even when they are being honest. And as each short story, even this one has a moral. And the moral is that lying breaks trust. Atëherë t'i bëjmë një përkthim pjesës për ta kuptuar më tepër. Na ishte një herë një djalë, i cili u mërzit shumë, teksa ishte duke ruajtur delet e fshatit. Ai donte t'i bënte gjërat më emocionuese, kështu që ai u çua në këmbë dhe filloi të bërtiste. Një ujk, pash një ujk që po ndiqte delet. Të gjithë banorët e fshatit erdhën duke vrapuar për të larguar ujkun. Megjithatë, ata nuk pan asnjë ujk. Djali u argëtua jashtë mase, por banorët e fshatit as pak. Ata i thanë atij të mos e bënte më këtë gjë. Por shumë shpejt pas kësaj, ai e përsëriti të njëjtën gjë. Banorët e fshatit sërish erdhën duke vrapuar, por vetëm për të zbuluar që djali po gënjente sërish. Më vonë atë ditë, djali vërtet e pa një ujk që po hynte vjedhurazi në mes tufës së deleve. Ai u çua në këmbë dhe filloi të bërtas për ndihmë, por këtë herë askush nuk u afrua, sepse ata po mendonin që djali po tallej. Në perëndim të diellit, banorët e fshatit po kërkonin djalin, sepse ai nuk ishte kthyer me delet e tyre. Ata e gjetën atë duke qarë. Ai tha atyre që ishte vërtet një ujk dhe tërë tufa e deleve ishte zhdukur. Një burr i vjetër erdhi për ta ngushëlluar djalin dhe i tha atij që askush nuk do ta besonte një gënjeshtar edhe kur ky gënjeshtar të tregojë të vërtetën. Dhe morali është që gënjeshtra e thyen besimin. Atëherë, sikur se tham, pas çdo pjese,
mund bëjmë disa pyetje të shkurtra. So, as this is a story time, we could ask a few questions. For example, what is the story about? Pra, për çfarë bën fjalë historia? Ju mund të bëni pauzë videos dhe të jepni përgjigje pra. The story is about a young boy who called the wolf. Why did the boy lie to the villagers? Pra pse I gënjeu djali banorët e fshatit? Because he was bored and he wanted to do something funny, something amusing. Pra pse I tha djali, pse I gënjeu djali banorët e fshatit? Sepse donte të bënte diçka argëtuese, nga që ishte I mërzitur. How many times did he call the villagers and lie them about a wolf? Pra sa herë I thriti djali banorët e fshatit duke I gënjur për ujkun? The boy called the villagers 2 times. Djali I thriti banorët e fshatit 2 herë. Në fakt ishin 3 herë. Actually, there were 3 times, but the third time, the villagers did not believe him anymore. Pra në fakt ishin 3 herë, por herën e tretë ata nuk e besuan më djalin. What happened to the sheep? Çfarë ndodhi me delet? The sheep were gone, because the wolf ate them all. Pra delet u zhdukën sepse ujku I hëngri të tëra. What did the old man say to the boy? Çfarë I tha burri I vjetër djalit? The old man said that no one is going to believe a liar, even when they are being honest. Pra askush nuk ka për të besuar gënjeshtarëve, edhe në rastet kur ata do të jenë të sinqertë. Kjo pra ishte pjesa e parë. Pra janë tregime të shkurtra, por janë interesante. Atëherë vazhdojmë me pjesën e dytë, që është më e shkurtër akoma, dhe është The Fox and the Grapes. Edhe këtë besoj e keni dëgjuar, pra është dhelpra dhe rusht. A hungry fox once looked everywhere for food. The fox couldn't find anything until it came across a farmer's wall. The fox saw some juicy grapes, and the fox started to jump so high to reach the grapes. But no matter how many times the fox tried to reach the grapes, it failed. And finally the fox gave up, thinking that the grapes must have been bad anyway. And the moral of the story is that nothing comes easy. Do not hate what you can't have. Pra, po e përkthejmë. Dhelpra dhe rushi. Një dhelpër e uritur një herë po kërkonte për ushqim. Por ai nuk mund të gjente ushqim derisa papritur u përball me murin e një fermieri. Dhe aty mbi mur ajo pa një cep të bukur dhe të lëngshëm rushi. Dhelpra u hodh aq lart sa mundi për të arritur rushin. Por pavarësisht çdo përpjekjeje, në të gjitha rastet ajo dështoi, pra nuk e kapi dot rushin. Por më në fund, ajo shkoi në shtëpi duke menduar me vete që rushi ishte I pabërë dhe duhet këtë qenë I keq gjithsesi. Pra morali është që asgjë nuk vjen lehtë në jetën tënde. Kështu që mos e urre ato që nuk mund të kesh. So let's ask a few questions related to this. Atëherë, nëse pyesni se çfarë është kjo gjëja këtu, kjo është quhet dead cat dhe përdoret për të eliminuar goditjet e mikrofonit, pra nga zëri. Okay, let's ask some questions. Le të bëjmë disa pyetje. What is the story about? Për çfarë bën fjalë historia? The story is about a hungry fox. What was the fox looking for?
Pra, për çfarë po kërkonte dhelpra? It was looking for food. Po kërkonte për ushqim. What did the fox come across? Çfarë i doli para dhelprës? Ose çfarë gjeti dhelpra, çfarë pa dhelpra? The fox saw some juicy grapes. Dhelpra pa rush të shijshëm dhe të lëngshëm. Could the fox reach the grapes? A mundi dhelpra të arrinte rushin? Well, the fox tried a lot of times to reach the grapes, but no matter how many times the fox tried to reach the grapes, it could not achieve its goal. Pra, dhelpra u përpoj shumë herë për të arritur rushin, por pavarësisht çdo përpjekjeje të saj, ajo nuk mundi ta kap cepin e rushit. So, what did the fox do next? Dhe çfarë bëri më pas dhelpra? The fox just left. It went home. Dhelpra thjesht u largua, shkoi në shtëpi. What was the fox thinking while it was going home? Çfarë po mendonte dhelpra në kohën që po shkonte në shtëpi? The fox kept thinking that the grapes must have been bad anyway. Pra dhelpra vazhdoi të mendonte që rushi do të ketë qenë i keq, pra i pa bërë. Dhe morali ishte që mos e urre atë që nuk mund të kesh në jetë, pasi asgjë nuk vjen lehtësisht. Okay, let's continue with another story. The Golden Egg, Veza e Florint. A farmer had a goose that laid one golden egg a day. He would sell the golden egg, and they enjoyed a comfortable life. However, the farmer became greedy and wanted more than one egg a day. His wife foolishly agreed to his idea. The next day, the farmer cut open the goose after it laid the golden egg. He could find only blood and guts. He realized his mistake. He now had no source of income, and the couple became poorer every day. And the moral of the story is, think before you act. Pra, Veza e Florint. Një fermer kishte një patë e cila bënte vezë të Florint çdo ditë. Ai e shiste vezën dhe të dy bashkë me gruan e tij, ata shijonin një jetë shumë të rehatshme. Megjithatë, një ditë fermeri u bë shumë lakmitar dhe donte më shumë se një vezë në ditë. Dhe gruaja e tij u pajtua me idenë. Ditën tjetër, fermeri e vrau patën, pasi ajo kishte bërë një vezë të artë. Por ai nuk gjeti asgjë tjetër përveç se atyre që mund gjetë kur vritet një krijesë. Pra nuk po i përmend këto sençik fjalë. Ai e kuptoi gabimin e tij. Ai tashmë nuk kishte më asnjë burim jetese. Dhe çifti u bë më i varfër çdo ditë e më tepër. Dhe morali është, mendohuni mirë para se të veproni. Let's ask a few questions about this story. So the first question is, what is the story about? Pra, le të bëjmë disa pyetje. What is the story about? Për çfarë bën fjalë historia ose tregimi? It is about a goose which laid golden eggs. Dhe historia bën fjalë për një patë e cila bënte vezë të arta. Who owned the goose? Kush e kishte patën? The farmer. How many eggs did the goose lay in one day? Pra sa vezë bënte pata në një ditë? The goose laid one egg a day. Pata bënte një vezë në ditë. Was the farmer happy
with his life? A ishte I lumtur fermieri me jetën e tij? Well, at first, yes. But then the farmer became greedy. Në fillim po, por më pas fermieri u bë lakmitar. What happened next? Çfarë ndodhi më pas? The farmer killed the goose and he cut it open. Pra fermieri e vrau patën. Did the farmer find more golden eggs inside the goose? A gjeti fermieri më shumë vezë të arta brenda patës? No, he did not. Jo, nuk gjeti. So, what happened to the farmer and his wife? Atëherë çfarë ndodhi me fermierin dhe gruan e tij? They became poorer every single day. Ata u bën më të varfër çdo ditë që kalonte. And the moral of the story is think before you act. Dhe morali I tregimit është mendohuni mirë para se të veproni. Vazhdojmë me historinë tjetër. The ants and the grasshopper. Milingonat dhe karkaleci. A family of ants were drying out the grain they had stored during the summer. A hungry grasshopper comes to them and asks for some food. They asked him why he had not saved any food for the winter. The grasshopper said that he was too busy making music during summer, that he didn't save any food. The ants had no sympathy for the grasshopper and went back to work. And the moral of the story is that there is a time to work and there is a time to play. Pra, milingonat dhe karkaleci. Një familje milingonash po thanin grurin që kishin magazinuar gjatë verës. Një karkaleci u rritur erdhi dhe I kërkoi ushqim atyre. Ata e pyetën atë se pse karkaleci nuk kishte mbledhur ushqim për dimrin. Por karkaleci I tha që kishte qenë shumë I zënë duke bërë muzikë gjatë verës dhe nuk kishte magazinuar ushqim ose nuk kishte mbledhur ushqim. Por milingonat nuk patën fare keqardhje për karkalecin dhe u rikthyen sërish në punë. Dhe morali I historisë është: kur është koha për të punuar, duhet punojmë, dhe kur është koha për të luajtur, të luajmë. Atëre, let's begin asking our questions. Pra le të vazhdojmë të bëjmë pyetjet tona. What is the story about? Pra, për çfarë bën fjalë historia? It is about the ants and the grasshopper. Who came to the ants to ask for some food? Pra kush I erdhi milingonave t'i kërkonte për ushqim? The grasshopper. What did the ants say to the grasshopper? Çfarë I tha milingonat karkalecit? They asked him why didn't he save food for the winter? Pra ata e pyetën atë që si është e mundur që nuk e mbledhur ushqim për dimrin. What did the grasshopper answer them? Si u përgjigj karkaleci milingonave? He said that he was too busy making music during the summer. Ai tha që kishte qenë shumë I zënë gjatë verës duke bërë muzikë. Did the ants have sympathy for the grasshopper? Milingonat a patën keqardhje për karkalecin? No, they did not. What did the ants do next? Dhe çfarë bën më pas milingonat? They went back to work. Pra ata vazhduan të punonin. So, the moral of the story is that we should know when it's time to work and we should know when it's time to play or to have fun. Dhe morali është që duhet të dimë se kur të punojmë, gjithashtu duhet të dimë se kur duhet të argëtohemi. Atëre vazhdojmë me historinë tjetër e cila është The Wolf and the Sheep. Pra ujku dhe delja. There was a wolf who got injured while fighting a bear. The wolf wasn't able to get himself food or water. One day, a sheep passed by the wolf. The wolf asked the sheep to get some water.
in order to gain some strength to get some solid food. The ship quickly realized that it was the solid food, so the ship immediately went away. And the moral of the story is that you can spot a person's intentions if you pay close attention. Pra, delja dhe ujku. Dikur ishte një ujk I cili ishte lënduar, ndërsa kishte bërë një betejë me një ari. Ujku nuk ishte në gjendje që të gjente ushqim ose ujë. Një ditë një dele kaloi pranë tij. Dhe ujku I kërkoi delës që t'i sillte pak ujë, në mënyrë që ai të rifitonte fuqitë dhe të merrte ushqim për të qenë. Por delja shumë shpejt e kuptoi që ajo vetë ishte ushqimi të cilin ujku e mendonte. Kështu që nuk I solli ujë dhe u largua. Dhe morali I tregimit është se ju mund t'i dalloni qëllimet e vërteta të një personi në qoftë se I kushtoni vëmendje. Atëherë, le të bëjmë disa pyetje. What is this story about? Pra, për çfarë bën fjalë historia? The story is about the wolf and the sheep. What had happened to the wolf? Çfarë I kishte ndodhur ujkut? The wolf was injured. Ujku ishte lënduar. Why was the wolf injured? Pse ishte I lënduar ujku? Because the wolf fought a bear. Sepse ujku kishte luftuar me një ari. What did the wolf ask to the sheep? Çfarë kërkoi ujku delës? The wolf asked the sheep to bring some water, and in this way he was going to regain his strength to get some solid food. Ujku I kërkoi delës që të merrte pak ujë, t'i sillte pak ujë në mënyrë që të rifitonte fuqitë dhe të merrte ose të gjente ushqim për të qenë. What did the sheep understand in that moment? Dhe çfarë kuptoi në atë moment delja? The sheep understood that the sheep itself was the food. Pra delja kuptoi që ajo vetë ishte ushqimi I ujkut. So what did the sheep do next? Çfarë bëri më pas delja? The sheep left. It ran away. Pra delja u largua. Vrapoi tutje. So what do we understand with this? Çfarë kuptojmë me këtë? We can spot somebody's intention if we pay close attention. Pra, morali është që ne mund të dallojmë qëllimet e dikujt nëse kushtojmë vëmendje. Atëherë miq, këto ishin disa tregime të shkurtra, edhe këto janë thjesht për t'ju treguar se edhe ju vetë mund t'i bëni disa lexime, po e themi, të mundshme, të tregimeve kaq të shkurtra, pra që kanë një fillim, një mbarim dhe një moral. Është e rëndësishme që në fund të çdo tregimi ju t'i bëni vetes disa pyetje të shkurtra, sikurse I bëm në fund të çdo tregimi. Dhe nëse jeni në gjendje që t'i jepni përgjigje këtyre pyetjeve, atëherë do të thotë që e keni kuptuar tregimin dhe jeni në gjendje ta ritregoni atë. Është e rëndësishme që edhe pse ndoshta mund të mos I dini të gjitha fjalët, sërish ju do të mund të merrni përmbajtjen e këtyre pjesëve. Pra duhet ta dëgjoni disa herë edhe leximin, edhe përktimin, para se të jepni përgjigje pyetjeve. Shpresoj që të jetë ndihmë, pra jo për vetë faktin e këtyre tregimeve të shkurtra, por për mënyrën se si duhet veproni. Pra jo thjesht të mbetemi tek leximi apo përkthimi apo tek gramatika, por të eksperimentojmë edhe me gjëra fillimisht të shkurtra dhe më pas të kalojmë tek pjesët më të mëdha deri në tregimet mirëfillta. Atëherë ju falenderoj për vëmendjen dhe dëgjohemi në videon tjetër.